Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jemi tek përmbledhja e fjalëve të Sheikhul Islam Ibn Taymiyes. Në dersin e kaluar kemi folur për ezanin, kemi folur për mbulimin e pjesëve të turpshme, kaptinën rreth drejtimit të kiblës. Sonte do të fillojmë me kaptinën e niyetit. Kaptina e niyetit, si që dim, vllazni paraprakisht, niyeti bëhet me zemër. Nuk ka të bëj tek ne si që bëhet me zë apo me gojë. E bona niyet me fal namazin, fila namazin, u ktheva ka kibla. E kështu gjëra të tilla nuk ka. Ulema e kanë thonë kjo është bidat. E vetë ngritja jote për të marrë abdes edhe për të shkuar në xhami, kjo aludon në niyetin tënd. Se e din se për çka po shkon dhe për cilën kohë të namazit je duke e fal. Te kaptina e niyetit thotë është rregull të shehu se qëllimi pason diturinë. Ndalohet të dalja nga namazi për shkak të dyshimit në qëllim. Na e kemi mësuar vllazni që bindjen e sigurt dyshimi nuk e hek. Dyshimi nuk e hek. Dhe më thonë, ndalohet me dal prej namazit, ndalohet me dal prej namazit, vetëm se ke dyshim se e ke ndryshu niyetin për një namaz të caktuar. Më thonë, është koha e drekës, namazit drekës, dhe ti e ki bo nijet për me fal namazin e drekës, mirë po të ka dyshime mos e kom bo nijet për 100 ditë. Jo, bindja nuk hiqet me dyshim. Nuk hiqet me dyshim, kjo është rregull i usulul fikut. Nëse njeriu falet vet, pastaj brenda bëhet imam duke qenë namaz, namazin e ka të vërtet, vullnetar apo farz qoftë ai, nuk ka asnjë problem. Më thonë është vetëm, pastaj çu ka në hadithet pejgamberit alayhis salam ku Muhamedi alayhis salam ka qenë duke fal namaz nafile, normalisht, pastaj ka një person edhe ka në anën e majtë pejgamberit alayhis salam. Muhamedi alayhis salam me dorë ka vendosur në anën e djathtë, pastaj ka tjetri në anën e majtë, pastaj të dytë me dy duart i ka shty, do thotë në saf. Dhe ky ka dalë përpara, apo. Nëse thot imami përmend emrin e kufomës në niyet apo në namaz xhenazës dhe pastaj gabon emrin, namazin e ka të vërtet nëse e ka për qëllim përmendjen e atij pas të cilit falet. Nëse e gabon emrin nuk ka problem, sepse qëllimi është për filanin apo fistekin. Është detyrim, thot, të bëhet niyeti me zemër paralel me tekbirin. Kështu e ka Sheikhul Islam Ibn Taymiyes, e ka mendimin që momentin kur ti i ngrit duart për ta bërë tekbirin, për ta thënë tekbirin, e bën edhe niyetin e çon mendën dhe thot tek namazi, tek cili namaz je duke u falur. Është detyrim, thot, është wajib radhitja e safeve. Do e dim të gjithë që pejgamberi alayhis salatu wassalam i ka kushtuar shumë rëndësi çështjes së safave. Nuk mjafton ndonjë fjalë tjetër veç Allahu Akbar për të hyrë në namaz, për atë që mundet ta shqiptoj atë. Nëse mundet me shqiptu Allahu Akbar, nuk bën fjalë tjera me i përdor. Po ashtu, thot është rregull të shehu që ibadetet e transmetuara në mënyrë të lloj-llojshme veprohen gjitha mënyrat dhe në kohëra të ndryshme. Është e pëlqyeshme, thot, që para çdo leximi të Kur'anit të kërkojmë mbrojtje nga Allahu prej shejtanit. Domethënë siç e themi na, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Apo kërkojmë mbrojtje nga Allahu prej shejtanit të mallkuar. Është mirë, thot, të shprehet me z, a'udhu billahi, me bismillah dhe suratul Fatiha së bashku në namaz të xhenazës. Donjëherë që të tjerët ta mësojnë sunetin. Do thot, është mirë, apo sipas Sheikhul Islam Ibn Taymiyes, që në namazin e xhenazës me shpreh me z, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, jo në vetvete, apo pak me shpreh që me mësu të tjerët, apo me një z që të dëgjojnë. Vepra me më pak vlerë bëhet më e vlefshme nëse në të ka ndonjë interes të përgjithshëm. Domethënë vepra bëhet më pak vlerë, që kjo vepër që është me më pak vlerë, bëhet shumë më e vlefshme nëse shikohet interesi i përgjithshëm
interesi i përgjithshëm i xhamatit, ngritet ajo vepra, edhe pse mund të jetë një vepër sunet mustahab, ku e di unë, ngritet shpërblimi i asaj vepre. Pastaj thot, gjithashtu lënia kunutit në vitër, siç është edhe mendimi i Imam Ahmedit për të afruar xhamatin, nëse e sheh të arsyeshme që me bërjen e kunutit në vitër që bëhet, e sheh që xhamati nuk është në disponim, apo ku e di unë, rrethana të caktuara, atëherë nëse e lën nuk ka problem. Bile disa prej ulemave kanë thënë vllazni që nëse bëhet vazhdimisht kunuti në vitër, kunuti, domethënë në një aspekt vazhdimisht, nëse bëhet, atëherë hin bidate. Kështu që do njëherë e bën, do njëherë nuk e bën, nuk ka asnjë problem. E zakonisht na e bëjmë në kohët e Ramazanit apo në kohët e Teravis. Pastaj thot, Bismillahi është ajet nga Kurani në përgjithësi, jo në veçanti, e as nga surja El-Fatiha. Më thonë, ka ajet për këtë çështje. Është e pëlqyeshme, thot, të shkruhet besmelja në fillim të librave edhe të letrave. Nuk ka ndonjë sunet pejgamberit alayhisalatu wassalam kështu tekstualisht që e thot duhet të shkruhet bismillahi, po me mbledhjen e argumenteve të përgjithshme, ulemaja kanë thonë se çdo punë e hajrit fillon me bismillah, atëherë edhe këtu puna e hajrit e shkrimit është punë e hajrit që duhet të shkruhet besmelja. Duhet të thuhet në fillim të çdo vepre. Normalisht edhe këtu thot siç themi që në fillim të shkrimit duhet të shkruhet, për shkak të bereqetit që mund të arrish, edhe çdo vepër kur ta bën e thua bismillahin. Pastaj thot El-Fatihaja është surja më e vlefshme në Kur'an, ndërsa Ajetul Kursia është ajeti më i vlefshëm. Surja më e vlefshme është El-Fatihaja, ndërsa Ajetul Kursia thot është ajeti më i vlefshëm. Lejohet përkthimi për njeriu që nuk e kupton atë. Të ndalesh në fund të çdo ajeti është sunet. Edhe nëse konteksti i ajetit që vjen ka ndëlidhje me ajetin e parë, e sidomos për shembull në hadithe ka për çështjen e suratul Fatiha, apo do thot që ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam, leximi të jetë ajet për ajet. Alhamdulillahi rabbil alamin, munal. Ar-Rahmanir Rahim, munal. Kjo është, do thot, është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të lexosh më pak Kur'an, por me meditim është më e mirë, thot, se sa shumë edhe pa meditim. Ky është mendimi i sahabeve radiallahu anhum, gjithashtu edhe nga Imam Ahmedi. Më thonë, nëse e lexon, sidomos për shembull ata të cilët nuk e kuptojnë gjuhën arabe, ta lexosh për shembull një faqe Kur'an arabisht, pastaj e ke përkthimin aty, ta studiosh, apo edhe ta studiosh tefsirin e ajeteve, kjo shumë është më me vlerë se sa të lexosh pa i medituar ajetet kuranore. Nëse kirajeti është dialekti i leximit Kur'anit, thot është në kundërshtim me mushafin, por zinxhirin e ka të vërtet, atëherë me këtë lexim namazi është i vërtet. Më dhënë kirajetet i të ndryshme, mirë po me një mushaf të e ki kirajetin Hafs, apo me një mushaf tjetër e ki ndryshe, nuk ka asë një problem, namazi është i vërtet. Mushafi i Uthmanit radiallahu anhu është një nga 7 kirajetet. Kjo është mendimi shumicës së selefit dhe dietarëve. Është e pëlqyer, të thot së bashku me imamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kështu thot, është e papëlqyer realisht, se thash e pëlqyer, është e papëlqyer me thonë zbashku me imamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Por se e lën imamin e thot suratul Fatiha apo edhe këtë ajet. Për leximin pas imamit dietarët ndahen në 3 mendime. Na e dim vllazni që në 5 vakte i kemi 3 vakte ku lexohen me z. Në 2 vakte lexohen pa z. Dreka i qindia pa z, ndërsa sabaja, akşami dhe yatsia është me z. Thot 2 mendimet e skajshme, një i mesëm. Një prej mendimeve të skajshme nuk lejon të lexohet asnjëherë. As namazet me z, as pa z. Mendimi i dytë thot lexon çdo herë. Për shembull, e lexon suratul Fatiha edhe ti bashkë me ta. E lexon, ku e di unë, nuk e lexon me z, ti ke me lexu patjetër.
Mendimi I tretë është mendimi I shumicës së selefit, I cili thotë, nëse thotë dëgjon leximin e imamit, hesht. Sepse Kurani është zbrit, apo kur të lexohet Kurani, duhet heshtni, duhet ta dëgjoni. Nëse nuk e dëgjon, e lexon për vete. Leximi I tij është më mirë se heshtja. Sepse ka për shembull Hambeli thënë vllazni, suratul Fatihan e lexon me zë kur ta lexon, edhe pret pak derisa e lexon surën tjetër, derisa fillon me leximin e surës tjetër. Dhe çfarë thot? Atëherë thot imami pak pret, disa sekonda pret, që imami për me e kry, do thot suratul Fatiha. Të dëgjuarit e leximit, ndërsa ajo që është mesatarja, themi që në namazet me zë nuk e lexon suratul Fatiha, po e dëgjon. Sepse vetë Muhamedi a.s. ka thonë, pasi që e ka përfunduar namazin, thot kush ishte që më përzjente në lexim, apo atëherë u paraqetën, tha këtë mos e bën, tha edhe njëherë, përveç thot suratul Fatiha. Edhe suratul Fatiha, si tham, disa prej dietarëve kanë thonë, jo gjatë leximit surës Fatiha, mirë po nëse pret pak imami, atëherë do thot e lexon surën Fatiha. Kjo mesela është e gjon, tek Hanefit për shembull nuk ka nevojë hiç mu lexu, vetëm e dëgjon. Të dëgjuarit e leximit të imamit është më mirë se sa leximi thot I tij, mbas ajetit kuranor, apo është mirë që imami gjatë namazit të hesht në dy kohra, pas tekbirit fillestar dhe para rukus që ndahen mes rukneve. Ruknet janë, dhe thot, ato gjërat të cilat nëse nuk I bën, nuk ke namaz. Nuk është e lavdruar që imami të hesht disa momente për të lexuar pasuesit pas tij. Kjo ka mendimin që nuk lejohet me prit imami kinse për ta lexuar, do thot për të lexuar nga Kurani diç xhamati. Gruaja nëse është në namaz me xhamat lexon me zë, do thonë nëse është me xhamat, me gratë të tjera, është imame e dini që gruaja kur të bëhet imame në mesin e grave nuk lejohet me shku një hap para. Do thonë sikur mashkulli që del si imam, por se e ka, do thot safin e ka të drejtë zbashku me gratë e tjera, kundërshtim me meshkujt, me burrat, dhe thot me zë e bën kur ta fal namazin me xhamat në mesin e grave, jo në mesin e burrave. Gjatë marrjes së tekbirave, duar duhet të ngritur deri në supe. Sheikh Sami ibn Taymija thot duhet të ngritën deri në supe, ndërsa ne kemi hadithe edhe deri tek lapra e veshit, po jo me I prek. Hadithe ka ardhur, jo me I prek, do thot hadithe ka ardhur deri në drejtim të veshëve, po jo me I prek veshët. Sikur të ne që është për hapur, do thonë janë dy transmetimi për supe, deri në drejtim të supeve, edhe deri në drejtim të veshëve, e që teknik ky dallim që bëhet, drejtim supeve I ngritin gratë, ndërsa në drejtim të veshëve I prekin veshët, laprat e veshit, meshkujt, apo burrat, nuk ka ky dallim, nuk ka argument në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është sunet thot të ngrihen duart kur të ngrihet prej teshehudit parë në rekatin e tretë. Rekatin e dytë vllazni ulesh, dhe e thuhet tehiyatin edhe shahadetin. Pastaj kur don mu ngrit, thot është sunet me ngrit durt. Tash ka këtu hilafi, apo një pjesë kanë thonë që është më mirë me ngrit poshtë, disa kanë thonë është me ngrit nalt. Kur të ngritesh krejt, do thot në qiyam, I ngrit. Do thonë e rëndësishme sunet është me ngrit duart, qoftë masi për njerë kur të ngritesh pas rekatit dytë, pasi që ta thuash tehiyatin dhe shahadetin, ose në qiyam krejt kur të ngrishtesh në kom, që të dyja të lejohen inshallahu taala. Ai I cili thot nuk di të lexoj Kur'an dhe as të përmend Allahun, apo nëse është me mec, nuk ka nevojë të lëviz gjuhën, sepse është I arsyetuar. Madje, nëse thuhet se kjo e prish namazin, do të ishte më e drejtë sepse kjo është lojë që është në kundërshtim me namazin dhe frikë respektit në të dhe nuk është e hishme. Domethënë, e para thot, ai që nuk di të lexoj Kur'an dhe as ta përmend Allahun, apo nëse është me mec, nuk ka nevojë të lëviz gjuhën. Madje, nëse thuhet se kjo e prish namazin, do të ishte më e drejtë tash, pika tjetër. Por se prap themi na, nëse nuk ka mundësi në asnjë mënyrë, është me mec apo nuk e din, atë sa mundet, është I arsyetuar me lejen e Allahut subhanahu wa taala, sikur çështja e do thot lëvizjeve gjatë namazit, apo
për shembull nëse është i palevizshëm, ka dalë nga operacioni dhe i ka dalë vedia, i ka dalë mpinja apo anestezioni. Edhe tash në ato momente ai s'u lëviz. Atëherë jep një afër më tejmum dhe qoftë edhe me sy namazin s'bën me lon. Fatkeqësisht tek pleqët tan është e përhapur fetfaja që unë jam i smut 2-3 javë në muj, jam i arsyetut nuk fal hiç namaz. Nuk bën, duhet më tregu pleqëve. Pleqëve tan duhet më tregu që namazi nuk lihet, po qoftë edhe në luftë nëse i ke edhe armikun përpara, falet çysh është namazi i frikës. Familja pejgamberit a.s. janë antarët e familjes së tij, edhe bashkëshortët e tij hyn në familjen e tij. Më të mirët nga familja janë Aliu radiallahu anhu, Fatimia radiallahu anha, Hasani radiallahu anhu dhe Huseini radiallahu anhu, të cilët i veçoj me lutje. Më të mirët janë këta, edhe pse edhe të tjerët janë nga familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot në një vend tjetër Ebul Abbasit, do thot Ibn Tejmija, thot se Hamza radiallahu anhu është më i mirë se Hasani dhe Huseini. Kjo është në mendimin disa dietarëve. Nuk lejohet thot të dërgohet salavat është të kërkosh falje nga Allahu për çka? Për Muhammedin a.s. Thot nuk lejohet me dërgu salavat përveç pejgamberve, nëse ky salavat merret si parull. Nuk është thot e pëlqyer që pas përfundimit të namazit të bëhet tesbih, hamd dhe tekbir, thot me z. Ajetul Kursia lexohet në vete, jo me zo, që shbot tek ne. Mirë po në kohërat, në fillet e para, apo, ka pas raste që e ka bërë me z, shkaku me i mësu, derisa të mësohen. Në momentin kur të mësohen, nuk i bën me z. Mënyra tesbihve është transmetuar në disa mënyra. Tesbihe nuk është për qëllim tesbihi që bëhet tek ne, domethënë që është këto rruzat që janë, apo nuk është ajo, por se është puna e dhikrit. Thot disa mënyra janë. Edhe Ibn Qayyim e cek në librin Zadul Ma'ad. Thot 10 herë subhanallah, 10 herë alhamdulillah, edhe 10 herë tekbir Allahu Akbar. Domethënë kjo është forma e parë. Forma e dytë është nga 11 herë. Më thënë forma e parë 10, 30 herë, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Forma e dytë është 11 herë subhanallah, 11 herë hamd, alhamdulillah, edhe 11 herë tekbir, Allahu Akbar. Forma e tretë është siç bëhet tek ne, thot 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, edhe 33 herë tekbir, dhe me këtë bëhen 99 herë. E ti thot gjithë këto në fund të përfundojnë me tauhidin e plot la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Po ashtu kemi mënyrën e pestë, thot 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, edhe në fund 34 Allahu Akbar. Domethënë shiko edhe njoja shton 34-shit për më bë 100. Për më bë 100. Ndërsa para kësaj ishte gjitha ka 33, kjo tani është 33, 33, 34, dhe fundit, mënyra e 6, thot 25 herë subhanallah, 25 herë Allahu Akbar, 25 herë subhanallah, 25 herë alhamdulillah, 25 herë Allahu Akbar, edhe në fund thot la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ose disa kanë thonë thuaj 25 herë subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Këto janë 4, që të 4-shin e thot 25 herë që i bie 100 herë. Gjitha këto mënyra vllazni që i bëni, të gjitha i ka praktiku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe është mirë mi praktiku muslimanit të gjitha që mi ra synetit në tanaund. Domethënë edhe një herë 10, 10, 10, 11, 11, 11, 33, 33, 33, 33, 33, 34, edhe 4, domethënë 25 herë nga këto 4 domethënë dhikre, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Bukur. Tash e kemi kaptinën e lutjes apo duas. Nuk është e pëlqyeshme të bëhet dua pas namazit pa nevojë, siç është istiskaja, namazi për rastin e thatësirës, nëse ka kërkohet nga Allahu që ta sjell shiun, apo
mësimi njerëzve, kërkimi ndihmë përfitore, këtë nuk e pëlqen edhe 4 imamët. Më thonë, siç bëhet tek ne për shembull vazhdimisht mas namazit duaja e ngritin të gjithë së bashku duart. Kjo është bidat. Është sunet që lutësi t'i ngrej duart, falenderoj Allahun dhe salavat pejgamberin sa gjithashtu të përfundoj duan me falenderim dhe salavat. Kjo është vllazni prej shkaqeve të pranimit të duas. Dhe një ndër shkaqet e pranimit të duas, sebepet mi marrë dhe tëtë, nuk do të thotë që Allah subhanahu wa taala s'ti pranon duat nëse nuk i ngrit duart. Jo, por po themi probabiliteti më i madh është kur ti ngrit duart. Se hadithin tjetër thot Muhamedi a.s. Allah t'i vjen turp mja kthy duart bosh besimtarit. I vjen turp se po i ngrit duart, po i ngrit. Po ka raste për shembull jem provim apo me një vend caktuar duke ecë edhe veç mendën e çesh tek Allahu subhanahu wa taala duke i lutur pa i ngrit duart, Allahu ta pranon duan. Mirë, po shkaqet cilat janë? Shkaqet janë ngritja e duarve siç do thot Sheikhul Islam Ibn Taymija me hadithet normalisht të sakta. Të falenderoj Allahun, apo alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, të bëj kështu, çoj salavat mbi pejgamberin alayhis salam. Po ashtu po e shtoj të jap sadaka para bërjes së duas, para bërjes së lutjes kur ti kërkon nga Allahu subhanahu wa taala, apo ku e diun të lexosh Kur'an për shembull, ta lexosh këtë Kur'anin në fund, do thot kur ta kryen hatmen dhe ti ngritesh pastaj duart çu ka bëjë Enes ibn Maliku që pasi e ka kry do thot leximin e Kur'anit i ka mbledh këtë familjen dhe ka bë dua. Ka bë dua, i ka ngrit duart, kanë bë dua tek Allahu subhanahu wa taala, sepse kur ti lexon Kur'an bën vepra të mira i afrohesh Allahut azza wa jall. Dhe në momentin kur ti afrohesh Allahut azza wa jall, atëherë edhe Allahu ti pranon duat. Pastaj me gjet kohën e duhur, sidomos në pjesën e tretë natës, në sejdë, apo dua kur je udhëtar, apo kur bjer shi, fëmia për baba për fëmijën e vet, e gjëra të tilla do thot me sezonin dhe ikametin, gjitha këto kanë ardhur në hadithet e pejgamberit alayhis salam që i pranon duat Allahu subhanahu wa taala. Lejohet që lutësi të ngrej shikimin nga qielli gjatë lutjes. Pra kjo nuk është e urryer. Von kur ti krijt ti durt e ngrej do thot syt nga qielli që do thot ti mbështetesh më shumë Allahut subhanahu wa taala. Pastaj thot lutja transmetuar që duhet bërë pas namazet e kanë për qëllim pas teshehudit para selamit. Ka në hadithet pejgamberit alayhis salam për mishtu duat, apo do thot mirë po kjo është në fund namazit e disa e kanë marrë pas selamit. Realisht duaja duhet bëhet pak para se me dhonë selamin. Shtyje pak, mos jepe selam dhe bën dua. Dhe bën dua tek Allahu subhanahu wa taala, pastaj jep selam. Kjo është suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Duaja e istiharës bëhet para selamit. Domethënë, çysh në namaz të ukon, para se me dhonë selam, është mirë, nuk po themi që nuk lejohet edhe jashtë namazit, është mirë që me bë duan e istiharës pak para se me dhonë selam. E sidomos për shembull kur ti fal 2 rekate, po e zom do thot namaz të istiharës. Tekbiri bëhet në vende të larta, ndërsa tesbihu në vende të ulta. Çfarë do të thonë? Në udhtim. Më thonë tekbiri, kur ti shkon në vendet e larta, kur të udhton, thu Allahu Akbar. Kur je pak poshtë, atëherë e përmend Allahun subhanahu wa taala duke dhikr Allahun azza wa jall, duke thënë subhanallah. Shkaku i ndalesës së leximit të Kur'anit në sejdë dhe ruku është se njëra është në pozitë më të ulët, ndërsa Kur'ani është fjala më e lartë. Ky është ijtihad i Sheikhul Islam Ibn Taymiyes. Edhe një herë, shkaku i ndalesës që e ka ndalu Allahu subhanahu wa taala leximin e Kur'anit në sejdë edhe në ruku është se njëra është në pozitë të ulët, ndërsa Kur'ani është fjalë e lartë. Dhe s'po me lexu Kur'an duke qenë në sejdë, sepse je poshtë, je në tokë, apo me pas respekt ndaj Kur'anit. Pra, për shkak të edukatës ndaj fjalës së Allahut jemi ndaluar të lexojmë në këto 2 raste, po themi ky është ijtihad i Sheikhul Islam Ibn Taymiyes, hadithe nuk na ka ardhur një gjë e tillë, Allahu e di më së miri. Të lexohet Kur'ani në vende të larta është afër të vërtetës dhe më mirë. Do thonë kur ta merr Kur'anin, ta vendosësh në tavolinë apo diku tjetër, është prej edukatës që e bën robi karshi Kur'anit, apo edhe për shembull është në xhami e vendos në ato, i kemi në ato ku e diun që kanë ato
ato tavolinat e vogla apo që i vendosin dhe lexojnë Kur'anin. Dhe për fund e kemi kaptina çfarë e prish namazin dhe çfarë është e papëlqyer në të. Nëse fryn në namaz dhe shqipton dy shkronja, domethënë del nga gjuha dhe shqipton dy shkronja, për Ebul Abbasin nuk prishet namazi. Nga Maliku dhe Ahmeti kemi dy transmetime për këtë gjë. Domethënë nëse shpreh dy shkronja nga gjuha, nuk prishet. Të shtitja, hapja gojës, të qarët me dënes, apo janë si të fryerit e thellë në namaz. Pra nuk e prishin namazin. Është rregull të Ibn Taymije se namazin nuk e prishin vetëm çështje për të cilët ka argument të qartë. Dhe për këto gjëra nuk ka argument të qartë që e prishin. Të qeshurat me z e prish namazin. Po ka prej methebeve që thënë e prish namazin shkaku thotë që e prish abdestin. Është ijtihad i mesadi methebit Hanefi, po që nëse ti qesh në namaz me z, ty të prishet abdesti. Realisht s'ka çka më të prish abdesti. Abdestin e prish nevoja madhe, nevoja vogël, gazrat, këto gjëra e prish në abdestin. Nuk e prish e qeshura ta prish namazin. Po jo abdestin. Namazi prishet nëse para falsit kalon gruaja, gomari, qenizi dhe me kalimin e shejtanit nëse e di që kalon. Ky është mendimi i Imam Ahmetit, lejohet ti jepet selam njeriut në namaz nëse di ta kthej selamin me shenjë. Domethënë, namazin e prish me një hadith ka ardhur, gruaja me menstruacione ka ardhur. Tash a nën kupton që nëse nuk është me menstruacione nuk të prishet? Jo. Ka qëllim gruaja me menstruacione, gruaja që ka hyrë byllëk dhe i kanë ardhur menstruacionet. Kështu që nëse fëmia çika nuk i kanë ardhur akoma menstruacionet, ajo është akoma është e vogël, akoma nuk është në byllëk, kjo nuk ta prish. Ndërsa çikës kur t'i vinë menstruacionet, atëherë nuk lejohet me i dal përpara sepse ja prish namazin. Ja prish namazin edhe nëse në atë moment nuk i ka menstruacionet, apo përse në sens i ka ajo menstruacionet, por në atë moment nuk i ka, ajo ta prish namazin. Dhe kështu është kuptimi i saj. Po ashtu lejo t'i jepet selam njeriut në namaz nëse di ta kthej selamin me shenjë. Do thënë nëse futesh në shtëpi apo dhe është sunet që kur t'hin në shtëpi, t'hin me komën e djathtë, me bismillah, edhe t'jep selam nëse është dikush apo nuk është dikush, ti t'japësh selam brenda në shtëpi, sepse ka me lajke, ka gjin musliman apo ka diune, ka krijesa që ta kthejnë selamin ose edhe anëtarët e shtëpisë. Dhe në anën tjetër bësh sebeb që me i largu shejatinët. Ndërsa, në namaz nëse është, atëre e ngrit vetëm dorën dhe nuk ja kthen selamin me gjuhë, sepse e në namaz, vetëm me dorë. Për atë arsye Sheh Meshuri, hafidhullahu taala, thotë e bën një krahasim, e bën një qiyas me këtë gjë, nëse një person gjatë gjumos nuk e din dispozitën apo hukmin rreth mos foljes gjatë dëgjimit hutbes, gjatë dhënies së hutbes, hadibi kur e jep hutben, dhe ai flet, t'jep selam apo ku e diune, atëherë ty të lejohet të bësh me gisht. Gishtin tregues e vendos tek hunda që aludon në heshtje. Nuk i thu hesht, sepse në hadith ka ardhur e humb shpërblimin, atëherë vetëm e vendos gishtin tregues tek hunda dhe dëshiron t'i thuash që hesht mos fol, po jo me gjuhë, po me shenjë. Dhe ky, domethënë, ky është një lloj krahasimi që bukur të mirë e ka bërë krahasimin Sheh Meshuri, që në namaz kur t'jep dikush selam e ngrit veç dorën dhe nuk i jep selam. Tu kon namaz veç e ngrit dorën. Bukur. Gjithashtu, nëse shqipton në vend të dadit dha, domethënë dadit dha, apo në vend të dadit dha, wala dhalin thu, wala dhalin, apo nëse nxjerr gabim shkronjat, duke mos e ndruar kuptimin, nuk e prish tot namazin. Zakonisht kjo wala dha edhe wala dha e kanë turqit. Turqit, ju në Gjermani atje keni vllaznin që në Gjermani keni imam turq për shembull të xhamit atje që janë imamët turq, edhe e vreni që kur të vinë të dadi në fund, nuk thëjnë wala dha, po thëjnë wala dha, si dhë e thëjnë, apo kështu e kanë. Apo edhe për shembull, ku e diune në çështjet e thëjit, disa gjëra e kanë atë me kamin e tyre që s'mund ta theksojnë. Dhe përdesa nuk e prish kuptimin, atëherë nuk prishet namazi. Pejgamberi sasam ka urdhruar të mbytet gjarpni edhe akrepi, qoftë edhe nëse jenë namaz.
Edhe nëse jenë namaz, gjarpmi dhe akrepi lejohet më mbyt. Ahmedi thotë se njeriu i lejohet të shkoj, ta marr këpucën, ta mbyt gjarpin apo akrepin dhe pastaj ta kthej atë në vendin e tij. Parmeno, duke qenë namaz. Njëta Gjosh Llazni, nëse derën e ketë mbyllur, jenë namaz dhe dikush don me hap derën dhe është e mbyllur, lejohet me shku me ja qel derën. Ose për shembull e kish po rretin edhe shef fëmia që po shkon drejt te zjarri aty subhanallahu, fëmia i bebe, ku po din? Duke shku, duke ecë nëpër tokë, edhe sheh që drejt në zjarr po shkon. Atëherë shkon dhe e largon, nuk ka asnjë problem. Gjithashtu edhe veprat e tjera në namaz. Ebu Barzat al-Aslami falej së bashku me kalin e tij. Shiko, falej së bashku me kalin e tij. Çdo herë që kali e bënte një hap, ai bënte me të që të mos i ikte ai. Domethënë, subhanallah, kali tash donte të ikte, ky shkonte mas kalit. Edhe nuk e ndërprejte namazin. Ahmet Rahimullah thot, nëse njeriu vepron siç vepronte Ebu Barzat radiallahu anhu, nuk ka vepruar thot keq, dhe për fund thot lejohet që njeriu të falet pas imamit, i cili thot fal fars. Ndërsa nafile ndodh e kundërta deri në takimin e radhës me kaptinën e sejdës së Kur'anit dhe sejdja e harresës, pastaj kaptina e namazit me xhamat, kaptina robave, namazit xumas e kështu me radhë. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft.